Dyshja që nuk e kishim menduar më parë për bashkëpunimin, me sa duket ka zgjedhur të na surprizoj. Këngëtari shumë i dashur për publikun, Butrin Timeri dhe këngëtari Aira Istrefi janë bërë bashkë për herë të parë në një projekt të ri muzikor. Kënga titullohet Lonely dhe është publikuar ditën e sotme. Një këngë dashurie ku dy të rinj janë ndarë dhe po kërkojnë një fajtor. Kujt ja dedikojnë vallë këto fjalë Butrinti dhe Era? Kënga e fundit e këngëtarit është Moj Dashni e shkruar nga vet ai, ndërsa Era Istrefi ka publikuar për herë të fundit këngën Tadu. Këngëtarja ka bashkëpunuar me mikun e ngushtë të Butrintit Don John vitin e kaluar ku kanë sjellë këngën Hala.